Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Do të mbahet sot në Tiranë mini Schengeni i vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kryeministri Rama priti dje pasdite presidentin e Serbisë Vučić dhe kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Në një intervistë për mediat, Vučić theksoi se takimi i radhës do të mbahet në fund të janarit në Beograd. Unë jam vërtet i kënaqur me bisedat që kam pasur me zotin Zaev dhe zotin Rama. Kjo që po bëjmë është një rrugë vizionare për vendet tona, deklaroi Vučić për mediat serbe. Ndërsa Zaev theksoi pas takimit se Maqedonia e Veriut do të mbështesë Shqipërinë për të rikuperuar dëmet nga tërmeti tragjik. Ai e konsideroi solidaritetin e vendeve fqinje një shembull të mirë të asaj që mund të bëjë rajoni kur bëhet bashkë. Takimi zyrtar mes tyre pritet të nisë rreth orës 10 dhe në mesditë do të mbahet dhe një konferencë për shtyp. Në qendër të diskutimeve do të jenë çështjet që lidhen me krijimin e mundësisë për lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe mallrave. Në këtë samit ka refuzuar pjesëmarrjen presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Ndërkohë takimi mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës ka përfunduar sërish pa rezultat. Dy fituesit e zgjedhjeve kanë shmangur mediat në përfundim të takimit të tyre. Palët vazhdojnë të kenë mosmarrveshje për krijimin e qeverisë së re. LDK kërkon të ketë presidentin që nuk pranohet nga vetëvendosja. Ne rikthehemi me zhvillimet në vendin tonë. Një sasi tritoli ka shpërthyer në orët e para të mëngjesit në qytetin e Vlorës. Eksplozivi është vendosur një mjeti golf në pronësi të prokurorit Albert Kuliçi. Fatmirësisht nuk ka patur dëmtime në njerëz. Në pamje ju jeni duke parë edhe mjetin që i është vendosur eksplozivi. Policia dyshon se ngjarja ka ndodhur për shkak të detyrës. Komisioni Jetimor Parlamentar që po heton dekretet e presidentit të Republikës Ilir Meta ka vendosur që t'i drejtohet Komisionit të Venecias për çështjen e zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Nga ana e saj, edhe presidenca ka vendosur që t'i drejtohet Venecias për këtë çështje. Konflikti i lën pas krave për shkak të tërmetit të 26 nëntorit mes presidencës dhe mazhorancës është rindezur sërish. Komisioni Jetimor për shkarkimin e presidentit Meta vendosi t'i drejtohet Komisionit të Venecias për procedurën e përzgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Klotilda Bushka njohu komisionin me 5 pyetje drejtuar këtij institucioni. Mundet presidenti të mos organizojë ceremoninë e betimit emrimi një gjyqtari kushtetues te afatit për ekskluziv 30 ditor, ai cënon parimin e gjykatës së krijuar me ligj. Në rast se presidenti nuk organizon ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues, çfarë mekanizmi mund të përdoret? A është betimi me shkrim një formë për të plotësuar kushtin e betimit? Pavones edhe presidenti njoftoi përmes zëdhënësit të tij se do t'i drejtojë dhe ai Venecias lidhur me shkeljet e pretenduara kushtetuese të kuvendit në procedurën e përzgjedhjes së 2 anëtarëve të kushtetueses. Anëtarët socialistë të komisionit votuan për të shtuar si objekt të hetimit që do të zgjas edhe për 4 muaj të tjerë edhe këtë çështje dhe vendosën të thrasin dhe kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvoranin, por opozita votoi kundër. Mund t'jemi dakord me ju sa herë një djalë ju ka dalë nga vatha. Presidenca i cilësoi veprimet e komisionit si solidaritet të shumicës për të marrë në mbrojtje përgjegjësitë penale të Dvoranit. Zëdhënësi kreu të shtetit thotë se kjo vërteton që krimet e Dvoranit janë kryer në bashkëpunim. Presidenti i Republikës Ilir Meta dhe kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi janë përballur në një tryezë për lirinë e fjalës, ku kanë patur edhe qëndrime të ndryshme në lidhje me këtë çështje. Ndërsa i ngarkuari me punë në ambasadën amerikane, Daniel Koski tha se duhet patur kujdes për të garantuar lirinë e gjithë secilit për të shprehur. Debati për lirinë e shprehjes ka përplasur presidentin e Republikës Ilir Meta me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi. Një konferencë të organizuar nga avokati i popullit Meta përshkroi të rënd situatën me lirinë e shprehjes në vend. Liria e medias në vendin tonë është përkeqësuar. Mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve gjithashtu. Pas shumë viteve gazetarët janë rikthyer protestave në mbrojtje të lirisë së shprehjes, ndërsa numri i reporterëve që janë të detyruar të largohen është rritur. Por kreu i kuvendit e vuri theksin tek mbrojtja e lirisë së çdo qytetari. Rregullimet ligjore të nevojshme nuk presupozojnë domosdoshmërinë zgjerimin e rrezës së shtetit demokratik,
por forcën e tij për të garantuar mbrojtjen e dinjitetit, lirive të qytetarëve. Liria e medias nuk mund zhvillohet jashtë etikës së saj. Në këtë debat ka ndërhyrje ngarkuari me punë i ambasadës amerikane në Tiranë Daniel Koski, sipas së cilit më rëndësi ka e drejta e çdo qytetari për t'u shprehur. Ne Amerikanët mbrojmë fjalët kritike, të çuditshme dhe fyese, sepse toleranca është shenjë e forcës sonë. Duke lejuar fjalën fyese përveç rasteve ekstreme, ne ngulim këmbë që shoqëria jonë të mos jetojë në frikën e fjalëve. Ndërsa avokatja e popullit Erinda Ballanca shprehu rezerva për paketën antishpifje. Mungesa ose debati që u ngrit në lidhje me çështjen e fjalës së lirë na tregoi se pavarësisht qëndrimeve lidhje me paketën tashmë të miratuar, të gjithë mendojnë se ka ende vend për përmirësim dhe përmirësim të rëndësishëm. Debatet për lirinë e shprehjes nisën me propozimin dhe më pas miratimin e paketës antishpifje. Mazhoranca bëri një sër ndryshimesh në draft, por disa shoqata të gazetarëve vijojnë ta kundërshtojnë. Demokratët do të prezantojnë platformën e tyre për reformën zgjedhore në fillim të janarit dhe kërkojnë që të kenë edhe konsensusin e mazhorancës. Oert Bylykbashi shprehet besim plot se nëse shumica do të ketë vullnet, produkti final do të vulos një standard të gjithë pranuar nga palët. Përsa i përket sistemit, ai thotë se nuk është në rekomandimet e OSBE-dirit, por nuk është as një çështje tabu. E cilësuar si një ndër kushtet e vendosura nga faktori ndërkombëtar për të ardhmen europiane të Shqipërisë, reforma zgjedhore duhet të marrë konsensusin e të gjitha palëve. Majoranca i ka tashmë propozimet e saj, ndërsa opozita pritet ta bëjë publik draftin e ekspertëve në fillim të janarit. Ish-bashkëkryetari i Komisionit Reformës Elektorale Oert Bylykbashi shpreson se mund të shkohet me një projekt konsensual nëse ekziston vullneti i shumicës. Nëse majoranca do të kishte gatishmërinë që të pranonte një mekanizëm i cili do të jepte legitimitetin politik që i mungon atij parlamenti, ne do të kishim të mundur që të kishim një produkt konsensual në kohë të shkurtër për të arritur atë që është reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse dhe konsensuale e testuar në një palësjellje. Plotësimi i rekomandimeve të OSBE-dirit janë edhe çështjet që sipas Bylykbashit duhet të gjejnë reflektim në dokumentin final. Ai shkon më tej kur i referohet edhe ngritjes së SPAK-ut, teksa shprehet se do duhet të trajtojë si korrupsion krimin elektoral. Është një detyrim dhe një barre rënd që bie mbi këtë strukturë për treguar nëse është jashtë kapjes politike, të asaj politike qeveritare që ka çuar në përfshirjen e krimit të organizuar në fenomenin masiv të shitblerjes votës. Por është e hapur Partia Demokratike për ndryshimin e sistemit, për të cilin majoranca ka bërë tashmë propozimet e saj. Partia Demokratike ka treguar që gjatë kohës që ne kemi qenë në Komisionin e Reformës, kur kemi thënë që çështja e sistemit do të jetë pjesë e diskutimit si sistemi mazhoritar, edhe sistemi më proporcional i mundshëm, pra ai me listë hapur kombëtare, do të dështonte nëse nuk garantojmë kushtet për zgjedhjet lira të ndershme. I pyetur në lidhje me nismën e socialistëve për të ndryshuar procedurën e betimit të përfaqësuesve të sistemit të drejtësisë, Bylykbashi e cilëson atë në shkelje të hapur me ligjin themeltar të shtetit. Antikushtetuese. Gjykata kushtetuese ka vendosur më herët shumë qartë që ajo që i jepet organeve kushtetuese nga kushtetuta nuk mund as të paksohet, as të ndryshohet, as të shtohet me ligje. Gjykata kushtetuese ka qenë e qartë për këtë duke filluar paktën që nga viti 2002. E vetmja rrugë për të kufizuar kompetencat e presidentit, sipas Bylykbashit, është ajo që kalon përmes ndryshimit të kushtetutës. Kreu i sapo zgjedhur i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Arben Kraja u prezantua përballë prokurorëve. Ai tha se do të krijojë një skuadër të fortë prokurorësh dhe se tashmë është momenti për të nisur nga puna. Kreu i sapo zgjedhur i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Arben Kraja është prezantuar zyrtarisht përpara anëtarëve të këtij institucioni. Ai premtoi se do të krijojë një skuadër të fortë dhe se tashmë është koha e punës dhe jo e fjalëve. Tash koha është për punë, nuk është për llafe. Kemi shumë punë për bërë. Bëjmë një skuadër shumë të fortë, e cila do ta drejtojë me plot kompetencë këtë institucion. Në prezantim ishte edhe kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi që paralajmëroi një punë intensive të SPAK-ut që në muajt e parë të 2020-s. Prokurorët e SPAK-ut fillojnë sot detyrën. Zoti Kraja është në krye të detyrës dhe të gjithë mund të shkojmë të festojmë të qetë festat, me vetdijen që fillim viti do të jetë intensiv. Edhe pse 8 prokurorët e SPAK janë betuar në presidencë dhe tashmë kanë nisur punën, shumë procese gjyqësore nuk po zhvillohen. Më shumë se 160 dosje që janë transferuar nga krimet e rënda tek SPAK ende nuk kanë përfunduar në duart e prokurorëve special pasi pritet hedhja e shortit.
Qeveria i ka dhënë kompanisë italiane Eni të drejtën për të shfrytëzuar blokun naftëmbajtës të Dumres. Ky blok mendohet se ka sasi të konsiderueshme nafte, por deri më sot kërkimi ka rezultuar i vështirë për shkak të terrenit. Bloku i zonës naftëmbajtëse të Dumresi është dhënë për shfrytëzim kompanisë italiane Eni, duke dhënë fund historisë disa vjeçare të qeverisë shqiptare për gjetjen e një firme e cila do të kërkonte dhe shfrytëzonte naftë në këtë fushë. Vetë kryeministri Lajmeve vlerësoi nënshkrimin e kësaj marrëveshje si një investim i cili do të hapë qindra vende pune dhe do të sjellë miliona euro investime në ekonominë shqiptare. Për shtetin shqiptar dhe për qytetarët shqiptar është kontrata më e mirë dhe më e favorshme që është nënshkruar. Kjo është marrëveshja e dytë që Shqipëria firmos duke mbrojtur interesat e nëntokës së vendit, pasi përcakton që tatimi mbi fitimin të derdhet në buxhetin e shtetit që në shitjen e fuqisë së parë të naftës. Marrëveshja që nënshkruajmë sot parashikon përfitime të mëdha për buxhetin e shtetit, si asnjë kontratë e ngjashme më parë. Kompania italiane Eni ka operuar në fillim të viteve 90 në Shqipëri, në 2 blloqe në detin Adriatik, por pa sukses në zbulimin e naftës dhe gazit, duke u larguar në vitin 1999. Drejtori i kësaj shoqërie tha se shpresat për të zbuluar naftë në bllokun e Dumres janë të mëdha. Puset që keni janë shumë të thellë, të karbonizuar, kanë shumë kripë dhe procesi është i vështirë, por ne kemi angazhimin që ta bëjmë të mundur së bashku. Bloku i Dumres ka një sipërfaqe prej 587 kilometrash dhe ndodhet në qarkun e Elbasanit, 40 kilometra në largësi të Tiranës. Kompania Eni ka një portofol të madh në fushën e prodhimit të naftës, ku vetëm për 9 mujorin e këtij viti, vlera operimeve të saj është 9.5 miliardë euro. Në 2015 ishte firma izraelite Navitas që nisi negociatat për lidhjen e një marrëveshje hidrokarbure në këtë zonë, por rënia e çmimeve të naftës në tregjet globale bëri që të tërhiqen nga Shqipëria. Fluturimet në aeroportin e Vlorës pritet që të nisin pas 3 vjetësh, ndërsa Agjencia Prokurimit Publik ka shpallur zyrtarisht garën duke vendosur si kriter kryesor afatin e punimeve, eksperiencën dhe modelin financiar që do të propozohet. Agjencia e Prokurimit Publik ka hapur zyrtarisht garën për të përzgjedhur kompaninë fituese, e cila do të ndërtojë dhe do të marrë për 35 vjet operimin në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Punimet pritet të nisin më 31 maj për të përfunduar pas 2 vjetësh, në shtator të vitit 2022, ndërsa aeroporti do të jetë i operueshëm në vitin 2023, pasi të jenë bërë certifikimet dhe testimet e tij. Kriteri i cili do të përcaktojë fituesin në këtë garë mbështetet te eksperjenca në punimet e ngjashme në fushën aeroportuale, afati kryerjes së punimeve dhe modeli financiar që do t'i propozohet qeverisë. Thirrja përcakton qartë se fondet me të cilat do të ndërtohet pista janë të kompanisë private, e cila më pas do të gjenerojë të ardhura përmes tarifimit të linjave të fluturimit. I vetmi lëshim që do të bëhet është ajo e garantimit të ardhurave minimale për 10 vitet e para të operimit. Kështu nëse të ardhurat e koncesionarit vitin e parë do të jenë nën kufiri 9.6 milion euro, diferenca do të mbulohet nga buxheti, e në rastin që do të jenë mbi 11 milion euro, çdo para që mblidhet më shumë ndahet për gjysmë me shtetin. Në bazë të studimit të bërë, në vitin e parë që pritet të nisin fluturimet, fluksi pasagjerëve parashikohet të jetë afro 460.000 për të arritur në 1.3 milion pas 20 vjetësh. Fillimisht ishin turqit që shprehën interes për të marrë koncesionin e këtij aeroporti, por pas tërheqjes së tyre, Ministria e Infrastrukturës vendosi të hapë një garë ndërkombëtare. Krishtlindjet do të jenë pa dëbor këtë vit, sinoptikanët parashikojnë rreshje dëbore vetëm në zonat e thella malore, ndërsa në pjesën më të madhe të vendit do të ketë shi deri të martën e ardhshme. Në planet e fundjavës, çadra duhet të jetë e përfshirme patjetër. Sipas sinoptikanëve, rreshjet e shiut do të vijojnë deri të hënën, edhe pse temperaturat do të jenë të larta. Deri në datën 23 do të paraqitet kryesisht me rreshje shiu i gjithë territorit dhe vetëm në zonat e thella malore do të kemi rreshje të pakta dëbore, duke qenë se temperaturat edhe gjatë kësaj fundjave do të mbeten në vlera thuajse të larta, pasi në zonat malore parashikohet 0 deri në 1 gradë Celsius, ndërsa vlerat maksimale do të jenë deri në 16-17 gradë Celsius. Në prag të Krishtlindjes moti kthjellohet, por temperaturat pësojnë ulje. Dita e martë do të sjellë përmirësim të motit, duke rikthyer kthjellimet në të gjithë vendin, kështu që do të bëjë që edhe Krishtlindjet jenë me mot të kthjellët, por do të kemi rënje të temperaturave, pasi do të shënojnë deri në 3-4 gradë nën zero, -3, -4 në zonat malore mëngjesi, ndërsa mesdita parashikohet që të jetë jo më shumë se 13-14 gradë Celsius. Viti 2019 konsiderohet nga më të nxehtët, përfshirë dhe muajin dhjetor, gjatë të cilit janë shënuar vlera deri në 20 gradë Celsius, as pak të zakonta për një stin dimri.
Parlamenti Britanik i jep aprovimin e parë marrëveshjes së Brexit të arritur me Brukselin nga kryeministri Boris Johnson. 358 deputet votuan pro marrëveshjes kundrejt 234 të tjerëve që ishin kundër. Miratimi erdhi pasi konservatorët siguruan një fitore bindëse në zgjedhjet e 12 dhjetorit. Gjithsesi, ky votim nuk është përfundimtari për marrëveshjen. Gjatë ditëve në vazhdim do të ketë diskutime për pika të ndryshme të marrëveshjes, ndërsa votimi përfundimtar do të bëhet më 9 janar. Miratimi i saj përmbyll Brexitin pa shtyrje të tjera të afateve më 31 janar. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të kemi një tjetër takim në orën 12.